I nderuar kryetari i Partisë Demokratike dhe kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë, zotin Ilir të nderuar demokrat, të nderuar Korçar, Devollin, Maliqar, Fogra Dreçar, Nishan nga Ersheka, mirë se keni erdhur në këtë takim madhështor. Unë, si organizator të një takim, do të kërkoj ndjesë të gjithëve, ndjesë sinqerisht, që nuk patë mundësin të bënim në një ambient më të madh, por ju premtoj që herës tjetër në pallatin e sportit do të jemi shumë më tepër se kaq, sepse ju ngelemi Borsllin qindra e qindra demokratëve që po presin jashtë. Faleminderit për të pritje të jashtëzakonshme dhe dua t'ju siguroj që atë që ju keni arritur, atë që keni arritur në këto muaj të fundit, duke ndezur shpirtin e shpresës, të lirisë, duke bërë që të tunden themelet e këtij pushteti i cili tani është gramat e fundit, ju siguroj se gjithë së bashku, duke nisur nga kjo shtunë në Tiranë, do ta çojmë deri në fund. Mos harroni se takimet e para të kryeministit të ardhshëm i kemi nisur pikërisht nga Korça. Këtu kryetari i Partisë Basha ka nisur turin e tij të takimeve, palosjen e programit qeverisës 7 apo 8 muaj më parë. Të gjithë mbani mend se keni pagëzuar kryetarin e partisë si kryeministin e ardhshëm dhe sot kjo po bëhet realitet. Jeni ma për se kur realizimit të kërkesës sonë për të larguar të kryeministët të korruptuar, për të sjellë zgjedhje të parakoshme, për të mos lejuar me asnjë çmim dhe me çdo kosto votimet që do të kthej ky që sot është kryeministër. Të nderuar miq, kurse si, në asnjë mënyrë ne nuk mund të lejojmë që të kthehen 30 vite pas. Ky kërkon që bashkë me bashkimet e tij profesionale që krijon brenda ditës ta çojë vendin në votime. Jo të nderuar miq, vendi do të ketë zgjedhje dhe zgjedhje pa Partinë Demokratike, zgjedhje pa ju, zgjedhje pa njerëzit që sollën demokracinë në këtë vend, zgjedhje pa njerëzit të cilët kanë dhënë jetën për demokracinë, kurse si nuk mund të ketë. Kështu që dua t'ju siguroj që rruga jonë e nisur të gjithë së bashku, me hedhjen e mandateve, me aktin madhor që bën gjithë deputetët, apo dhe deputetët që arkuton, me profesor Zhvalin, me Ervinin, me Kuranin, me Krevisin, me gjithë bashkë, sot na shohin në një situatë që ne të jemi madhër se kur realizimit të kërkesave tona. Unë dua t'ju siguroj që rruga që kemi nisur është rrugë pa kthim dhe gjithë bashkë do të shkojmë deri në rrëzimin e kësaj qeverisje për zgjedhje të mira të parakoshme dhe thirrjen e zgjedhjeve lokale. Të gjithë bashkë, ju ftoj këtu si që jemi sot dhe numrin e kohë që kemi vendosur të njerëzve në protestat më të mëdha që janë bërë në opozitë, të jemi gjithë të shtunë në Tiranë për të rrëzuar këtë qeveri. Dhe tani, më lejoni që në emër të deputetëve të jap fjalën deputetit Ervin Saljani. Fitore! Të nderuar miq, i nderuar lideri i opozitës zoti Lulzim Basha, faleminderit dhe mirë se keni ardhur. A mund ta tregojmë se gjithë energjisë fortyse që sot do ta përplasim para kryeministrisë 11 maj? Po apo jo? A jemi për betejë? A ka shkuar pika aty ku nuk mban më për qytetarët? Po apo jo? A jemi deri më sot duke përballur çdo ditë me qytetarët, sakrificën e tyre, mundin e tyre, varfërinë e tyre. A shohim Partinë Demokratike dhe Lulzim Bashën si të vetëm shpresë? Po apo jo? Të nderuar miq, ju e dini se në qarkun e Korçës janë pasuruar vetëm 2 apo 3 njerëz, ndërkohë që mijëra të tjerë janë varfëruar. Ndërkohë që mijëra të tjerë shkojnë dhe punojnë në punë sezonale, në Greqi, në Maqedoni, në vende të këqija që të mbajnë frymën e tyre gjatë gjithë viteve. Ne i kemi kërkuar dhe i kërkojmë kur kemi qenë në parlament dhe tani që jemi jashtë saj si opozitë. Ne i kërkojmë llogari për papunësinë. Ai thot burg.
Ne I kërkojmë llogari për vendet e punës, ai burg. Ne I kërkojmë llogari për ekonominë, fjala e tij është burg. Ne I kërkojmë llogari për arsimin, fjala e tij është burg. Ne I kërkojmë llogari për shëndetësinë, fjala e tij është po burg. Ne I kërkojmë llogari për zgjedhje të lira dhe të ndeshme, ai po prapë thot burg. Po burgun e ka afër dhe zgjedhje të lira dhe të ndeshme dhe Shqipëria si gjithë Europa ka përçën. Askush nuk ka arritur që ta burgos lirin dhe ne sot, në të bashkuar se asnjëherë, të bindur në vlerat që përfaqësojmë, do ta përmbysim këtë sistem dhe këtë regjim dhe do t'japim gjithë qytetarëve pushim mirëqenie dhe Shqipërinë si gjithë Europa. Tani, me energjinë dhe ovacionet tuaja, ftoj kryetarin e opozitës dhe liderin e saj, Lulzim Bashën. Mirë u gjej, zonja dhe zotri, vëllezër dhe motra, qytetare e qytetarë të Korçës, demokratë dhe demokrat, përfaqësues dhe drejtues organizativ dhe politik të degëve të Partisë Demokratike në Korçë, në Devoll, në Maliq, në Pogradec dhe në Ersek, zoti kryetar I degës Partisë Demokratike të Korçës, zoti kryetar I degës Partisë Demokratike të Maliqit, zoti kryetar I degës Partisë Demokratike të Devollit, zoti kryetar I degës Partisë Demokratike të Ersekës, zoti kryetar I degës Partisë Demokratike të Pogradecit, zoti kryetar I bashkisë të Devollit, zoti kryetar I bashkisë të Pogradecit, të nderuar të ftuar, antar dhe përfaqësues të grupin e fundit parlamentar të Partisë Demokratike që keni përfaqësuar me kaq shumë dinjitet interesat e qytetarëve që u zgjodhen, zoti Saliani, inxhinier Hekulano Xhalli, dhe dua t'ju përcjell sot këtu nga kjo sallë përshëndetjet e deputetit tjetër si Qarku, Klevis Balliut, I cili mbahet sot në arrest politik me urdhër të drejtë për drejtë të Edi Ramës dhe zagarëve të tij politik, Sander Leshajt, Arzi Veliajt dhe kriminalit në krye të policisë të Tiranës, mbahet në burg në arrest politik me urdhra drejt për drejt politik ndaj prokurorëve të kapur e të nënshtruar Partisë Shtet, organizatës kriminale të rilindjes, mbahet për vetmin faj se kur me urdhër të këtyre banditëve ju vërsulën nënave dhe babalarëve që po mbrojnë shtëpitë e voglushve të tyre djen mesditë, ku I spërkatën në fytyrë, në gojë, në vesh, me gazin djegës, ku lëshuan gazin lopësjellës dhe I goditën me shkopin gome, Klevis Balliu ndodhej në krahun e tyre, në krahun e qytetarëve për t'i mbrojtur nga dhuna arbitrare. Ky është krimi I vetëm I Klevis Balliut, se të është krahë qytetarëve që dhunohen nga banda kriminale në pushtet. Mesazhi që Edi Rama do të përçojë është që unë nuk pyes, unë arrestoj dhe deputet, arrestoj dhe përfaqësuesit politik të opozitës, unë I çojnë prokurori ata që denoncojnë krimin dhe kriminalët si të bëri Ervin Saliani në rastin e vllajt kriminalit ministrit brendshëm. Pra, mesazhi që Edi Rama çon është se këtu ai shteti, është ligji, është forca, është pushteti, është gjithçkaja, është oksigjeni dhe kur don ja merr frymën qytetarit, ja merr frymën sipërmarrjes,
ja merr frymën studentit, ja prish shtëpinë familjes, dhe mbi të gjitha godet me padrejtësinë e drejtësisë së kapur dhe policisë inkriminuar edhe opozitën politike që është bastioni fundit i qëndresës kundër këtij regjimi kriminal. E pra më lejoni t'ju them se Klevis Balliu nuk ka qenë dhe nuk është kurrë më i vendosur dhe nuk ka qeli burgu dhe Edilan të tren se ne bashkëluftëtarët e këtij Partia Demokratike dhe opozita nuk tremben dhe nuk kërcënohen nga një kufon politike që i ka orët e numruara. Se fundi i organizatës kriminale të rilindjes që bëri kaq shumë gjëma e solli kaq shumë mjerim mbi shqiptarët këto 6 vite po afron dhe se ne jemi më të vendosur, më të fortë dhe më kurajos se kur për të thuar betejën tonë dëshmitores. Në këto 11 javë ka qenë qëndresa bashkimi përballja e shqiptarëve me këtë klik kriminale që ka rrotulluar përmbys fatin e oligarkisë, fatin e kriminalëve të veshur me pushtet dhe të pushtetarëve kriminale hajdut dhe për herë të parë ka treguar se me të vërtetë Shqipëria do të ketë një të ardhme dhe se kjo ardhme nuk do t'i takoj pushtetarëve të inkriminuar, hajdutëve të bëjnishme pushtetin, nuk do t'i takoj krimit organizuar, nuk do t'i takoj narkotrafikantëve, se kjo ardhje do t'i takoj qytetarëve të ndershëm, qytetarëve të thjeshtë si vendi, do t'i takoj voglueshve shqiptar, do t'i takoj rinisë shqiptare, do t'i takoj si përmarrje së ndershme shqiptare, se kjo do t'jetë ardhja e popullit bashkuar në një kauzë e cila nuk mund poshtet nga një grup kriminalësh. Kjo është kauza jetike për demokraci, kauza jetike për liri, për dinjitet, për mundësi, për punësim dhe për jetë në mirëqenie dhe në kërkim të lumturisë dhe pasurisë, që janë themelet e civilizimit europian. Këtij civilizimi që ka frymëzuar kombin shqiptar si asnjë komb tjetër këtu në Ballkan. Dhe brenda këtij kombi një qendre qytetërimi që dhe në orët më të errta të despotizmit komunist apo të orientalizmit që donte t'i vënte duvakun aziatik në kokë popullit, ajo qendër ka ditur të rrezatojë gjithmonë vlerat më të larta të qytetarisë europiane, dhe ajo qendër e ka emrin Korç dhe banorët e saj janë qytetaria korçare. Elitë e kulturës, e mendjes dhe e shpirtit të kombit, por po kështu, kjo zonë njihet jo vetëm për penën, për mendjen, po njihet dhe për burrërinë dhe trimërinë, njihet për qëndresën, njihet për luftën e pamposhtur, për liri kombëtare, për demokraci, për Shqipëri si gjithë Europa. Ndaj dove sot me kënaqësi të madhe në punimet e këtij aktivit për qëndruar qarkut Korçës. Spari për t'ju shprehur mirënjohjen, për entuziazmin ngjitës, për optimizmin e jashtëzakonshëm, për shpresën që buron nga sytë tuaj, nga shpirtat tuaj, nga zëri juaj, me cilin që jeni infektuar, jo vetëm bashkëqytetarët tuaj anë mban qarkut Korçës, po që e përcjellni kaq mirë, qëndres pas qëndrese, protest pas proteste, në 3 protestat jashtëzakonshme kombëtare, dhe që jam i sigurt të entuziazëm të jashtëzakonshëm që e gjeta që në hyrje të qarkut tuaj, që në Pogadeshe Maliq dhe këtu në hyrje të qytetit, do ta sillni me vete, me shumicë dhe dignitet në Tiranë, protestuan në bashkimin më të madh, po, më të madhin që ka lënë ndonjëherë Shqipëria dhe Ballkani, kundër tiranisë, kundër krimit pushtet,
për çlimin e këtij vendi, nga qeverisja e bën një shpëtimin si parakysh për Shqipërinë si gjithë Europa. Vëllezër dhe motra, vëllezër dhe motra, orët e këtij regjimi po numërohen mbrapsht. 11 javë më parë, kur organizuam së bashku protestën madhështore të 16 shkurtit, rreth e zeza kishin mbuluar vendin dhe këtu nuk e kanë fjallën, për rreth e motit. Këtu nuk e kanë fjallën, për asgjë më pak, se krizën totale ekonomike dhe sociale që kishte kapluar çdo shtëpi shqiptaresh, çdo qytet, çdo fshat. Vetë kam qenë bashkë me ju në rrugët e qytetit Korçës, në lagjet e ndryshme, nga qendra, tek pazari, tek lagjet karakteristike, në fshatat e kësaj zone, në fshatat e Devollit, në Bilish, në Malish, në Ersek, në Pogradet, dhe kam parë dëgjuar e prekur me duart e mia, mjerimin e thellë, në cilin është kredhur Korça e punës, Korça e mençurisë, Korça e virtytit, jo për fajin tuaj, as për fajt natyrës, po për shkak të mallkimit që quhet sot qeveria e Edi Ramës, që me taksat e larta ka mbyllur në Korçë brenda këtyre 6 viteve 1/3 e bizneseve të vogla. Kemi qenë bashkë me antarët dhe kryetarët e shoqatës kombëtare të biznesit vogël, i kemi vizituar shumë prej tyre. Mira, jo qindra, mira vetëm këtu në Korçë janë detyruar të ulin qepenat, sepse me çmimin e lartë të energjisë, me çmimin e lartë të naftës, me taksat në qiell dhe mbi gjitha me sjelljen banditeske, terroriste të taksidarëve dhe inspektorëve, jo a bën të pamundur të fitonin edhe koferën e bukës për veten e tyre, e jo më të punësonin një familjar apo dikë tjetër. Mira të shpunësuar për shkak një politike anti-sipërmarrje, një urrëtie të shfrenuar kundër sipërmarrjes, që në fakt është palca e një shoqërie të lirë, është stabilizatori i një shoqërie në demokraci, është ajo që garanton punësimin më të madh, është sjellja më e sigurt e mirëqenies. Por është po kështu një rrezik i madh për tiranët, autokratët dhe despotët, sepse sipërmarrja vogël është e pavarur. Nuk ka nevojë për lëmoshën e qeverisë. Nuk ka nevojë për ymrin e padishahut. Nuk ka nevojë të pus dorën askujt, mjafton të lejohet punoj me djeshtën e ballit. Dhe Edi Rama këtë nuk e duron dot. I del jashtë planit ti për të pasur gjithçka në kontroll. Ndaj është vërsulur me egërsinë më të madhe sipërmarrjes vogël, në veçanti dhe sipërmarrjes në tërësi. Të vetmit biznesmen që bën hire në qeverinë e Edi Ramës janë ata që kanë mëngjesi deri në darkë, rrinë ngjitur me Edi Ramën duke bërë plane për grabitur, coptuar, zhvatur buxhetin, taksat tuaja, bregdetin, naftën, mineralet, për krijuar monopolin në industrinë ushqimore, në industrinë farmaceutike. 10 njerëz, 10 hiena grabitçare, vetëm 10 biznesmen, ta ashtu quajtur biznesmen do Edi Rama në gjithë të Shqipëri, prandaj ka shkatëruar gjithë tjerët, sepse me ata 10 ndan Shqipërinë, pasuritë e saj, ndan buxhetin, PPP-t, koncesionet, tenderat, gjithçka për këta 10, sepse këta 10 i puthin dorën, i puthin këmbën, i puthin dhe ato që nuk thuhet, sepse bashkë ndajnë parat të grabisin nga xhepat e qytetarëve shqiptarë. Për këtë arsye i ka vënë kazën biznesit vogël. Oligarku ndërton stadiumin në Tiranë në aferën më korruptive që ka njohur ndonjëherë në një federat futbolli në botë, sepse e detyron Edi Rama. E hoteli është i tyre,
është Edi Ramës, i Damian Gjiknurit dhe të korruptuarve të tjerë. Po. Dhe po ky që ndërton 60 milion euro, po ky merr një tender 50.000 euro. Dhe falimentojnë 10 kompani të tjera me 2-3 murator, me 2-3 specialistë. S'ka tendera për ta, se këta 10 marrin gjithçka, o këta o askush. 10 kriminal kanë në dorë trafikun e drogës. Disa prej tyre hyjnë e dalin burg i thënë që se aty trajtohen si në hotel dhe janë nga mëngjesit deri në darkë online telefon me shefat e policisë, me deputetët, me qeveritarët dhe me të madhin fare. Se në fakt ata janë aparati elektoral i rilindjes. Partia Socialiste është shkrirë. Fushatën elektorale e Edi Rama e ka bërë me Safet Bajrin, e ka bërë me Astrid Avdylaj, e ka bërë me qedet dhe sanxaktarët e Elbasanit, e ka bërë me kriminalet që i mbliste Ragami këtu në Korçë, e ka bërë me shullafin dhe ushtarët e tij në Tiranë, e ka bërë pra me 10 banda kriminale, rrjete kriminale, dhe këta 10 janë shtyllat e pushtetit të tij. Prandaj këta 10 kontrollojnë gjithçka, emërimet në polici, emërimet në dogana, emërimet në tatime, kush merr tenderat në përrethe, kush merr lejet e ndërtimit, gjithçka në duar të 10 oligarkëve, 10 kriminalëve, Edi Ramës dhe një bande politikanësh korruptuar rreth tij, të cilët të gjithë janë kapur në përgjime zyrtare të prokurorisë shqiptare. Dhe po të kishim minimumin e shtetit të drejtës, po të kishim aq shtet të drejtës sa që ka Kosova, sot do të ishin të pandehur në qeli, aty ku kanë quar Klevis Balliun sepse mbron nënat dhe baballarat që mbrojnë shtëpitë e tyre. Aty duhet të ishin sot, po të kishim një prokurori të paktën sa të Kosovës, aty duhet të ishte Damian Gjiknuri, aty duhet të ishte Vangjush Dako, aty duhet ishte Qazim Sejdini, aty duhet ishte Taulan Balla, aty duhet ishte vet Edi Rama. E pra, kjo bank hajdutësh dhe kriminalësh është arsyeja pse sot mira baballar nuk i thonë më vetës kam biznes apo sipërmarrje të vogël. Në asnjë vend të Shqipërisë as këtu në Korçë, po i thon vetes pa punë. Kjo është arsyeja pse 360.000 familje fermerësh në Shqipëri sot ju shkon koka vërdall, në fakt duhet jetë koha kur të buzëqeshin, siç buzëqesh pranvera, teksa lulet lidhin fruta, duhet ju kthej buzëqeshja. Që djeshta tyre po prodhon diçka dhe që prodhimi do shkojnë treg. E do të shërbejnë rast parë për të ushqyer bashkëqytetarët, në rast dytë për të mbushur xhepat e tyre, për të paguar kredin, për të larë borxhet pranë bankave apo të afërmve ku kanë marrë borxh. Por në fakt kanë lidhur kokën me peshqir. E dini pse? Sepse shumica dërmuese, 95% e produkteve shqiptare të bujqësisë dhe të blegtorisë nuk do ta shohin dot tregun, ose do ta shohin me çmime më të larta se të njëjtat produkte që na vijnë nga Kosova, nga Maqedonia, nga Bosnia, lëri më vendet e tjera, nga Greqia, nga Egjipti i largët, nga Serbia. Qeveritë të cilëve nuk mjaftohen me subvencionimin e produkteve fermerëve të tyre, po pastaj subvencionojnë dhe eksportin drejt një tregu i cili nuk është treg më, po është si çdo gjë tjetër me Edi Ramën Pepsi, ku kontrollojnë 5 apo 10 grosist monopolist, që për të marrë produktet e importit, po vdesin fermerin shqiptar, si po e vdesin, sepse kanë krah tyre një palo kryeministër, i cili është i vetmi në botë që nuk jep subvencione për fermerët. Nuk jep subvencione për fermerët, duke bërë që produktet e tyre të jenë më të shtrenjta se produktet që na vijnë nga jashtë vendit. Jo vetëm kaq, por naftën fermeri shqiptar njësoj si çdo qytetar shqiptar e paguan më të lartë në Europë. Për shkak të taksës Rama,
300 lek mbi litër, është taksa Rama, mos harroni. 300 lek mbi çdo litër naftë, mbi çdo litër benzin, është taksa Rama. Taksën e merr, asgjë nuk i jep fermerëve. As subvencione, as investime, as infrastrukturë për t'i mbështetur, si për shembull fabrika përpunimi apo frigorifer, asgjë, zero. Për shkak të Edi Ramës, 10 oligarkëve dhe 10 kriminalëve, sot studentët shqiptar, drita e syrit prindërve, shpresa e kombit, kanë arsimin me cilësinë më të dobët, por me tarifat më të larta në Europë dhe ndoshta në botë. Më të larta se në Gjermani paguajnë tarifat e universiteteve prindrit e studentëve shqiptar. Ndërkohë që cilësinë e dini vetë, e keni dëgjuar nga bijtë dhe bijat tuaja gjatë kryengritjes studentore të vjetorit, që është në nivele të mjerueshme. Qindra mijëra dollar hedhi në për spektakle nga taksat tuaja, nga taksat e shqiptarëve. Po nuk gjejnë para për të futur në ndihmë ekonomike ata që paguajnë dot as bukën e gojës. Ndërkohë që pensionet i indeksojnë me më pak se sa inflacioni. Si ka mundësi të qëndrojnë këmbë një klik e tillë? Si ka mundësi të vinë pushtet një grup i tillë horrash, hajdutësh të pastyrë? Pse na ndodh ne dhe në asnjë vend tjetër? Për dy arsye. E para, sepse nuk kanë ardhur me votë, kanë ardhur me krim. Kush vjen me kriminalët, nuk do t'ja di për qytetarët. Kaq e thjeshtë është. Dhe e dyta, se të gjithë këto vite Edi Rama ka përdorur me eficiencë një instrument kryesor të nënshtrimit të qytetarëve, shkurajimin e tyre. I shkurajon me dhunë, i shkurajon me kërcënime për t'i larguar nga puna, kërcënime për t'i ndërtuar biznesin, kërcënime për t'i ndërtuar në burg, i shkurajon me përçarje, duke hedhur qytetarët kundër qytetarëve. Shkon t'ju prish shtëpit pa ligj, 1200 familjeve tek Unazare dhe ju quhen shpellar, që kanë zaptuar, ku në fakt të gjithë ata e kanë bler tokën. Dhe shteti ka premtuar legalizim, dhe ky vetë ka premtuar legalizim falas. Shkurajimi përmes shantazhimit, përçarjes, propagandës, ka qenë vegla e qëndrimit pushtet të Edi Ramës të ardhur në pushtet përmes krimit. Por diçka ka ndodhur miqtemi. Me 16 shkurt, shqiptarët kanë ndjerë një burim të madh energjie që lindi me protestën tonë, pjesëmarrja, qëndresa dhe përballja janë sekreti i shpresës dhe i besimit që po lind kudo. Unë e pash dhe këtu në Korçë, si kudo tjetër. E pash jo thjesht tek pikpritja që mu ofrua qendësinore të qytetit tuaj, por të gjithë ata që vinin në krahun e kundërt, shpresën e prek kudo, besimin tek e nesërmja është lindezur. Kjo nuk ka ardhur nga qielli. Nuk është thjesht dhe vetëm një mrekulli e Zotit. Pavarësisht se pa Zotin nuk bëjmë dot dhe me Zotin para do ta fitojmë këtë betejë. Arsyeja kryesore e rinjës së shpresës së njerëzve për një nesër më të mirë ka ardhur pikërisht nga bashkimi ynë, nga qëndresa jonë, nga përballja jonë, nga betejë e përditshme dhe e përnasshme kundër keqes, nga vendosmëria për të shkuar kësaj betejë deri në fund. Dhe vendosmëria nuk është vetëm fjalë. Nuk është vetëm fjalë vendosmëria. Ka një vepër të madhe, mbi cilën çdo demokrat dhe çdo opozitar, sa herë që flisim me bashkëqytetarët, mund ta përdor si hipotekë të vendosmërisë tonë. Nuk i dogjëm kot mandatet. I dogjëm për t'i treguar çdo qytetari se betejë jonë nuk ka shpim deri në largimin dhe përmbysjen e kësaj klike kriminale. Se nuk ka e nuk do të ketë asnjë kompromis me keqen. Se nuk ka e nuk do të ketë asnjë hap prapa. Se nuk mund të ketë hap prapa. Se prapa ka vetëm gremin, ka vetëm krim, ka vetëm korrupsion. Ndaj djegja mandateve është prova dhe hipoteka e vendosmërisë tonë. Mbi këtë hipotekë kemi ndërtuar bashkimin më të madh shqiptarëve. Mbi këtë hipotekë
kemi ndërtuar qëndresën dhe përballjen më shembullore, gjysmën e betejës e kemi fituar. Në 11 javë, ajo që nuk mendoj 12 javë më parë është realitet, vendi do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Por miqtë e mi, ne nuk kemi futur në të betejë për një gjysmë fitore. Zgjedhje të parakoshme. Do të thotë për ne zgjedhje me standarde. Data natyrisht nuk është e parëndësishme, por vendimtare janë kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Ndaj sot nga korça e qytetarisë, nga korça e elitës së mendjes dhe shpirtit, nga korça e kurajës qytetare, dua t'i drejtoj këtë mesazh të gjithë demokratëve dhe opozitarëve dhe çdo shqiptari që pret çlirimin e vendit nga qeverisja e bërnjishme krimin, që pret shtrënjosjen e korrupsionit, që pret një reformë të thellë sistemit politik që do t'ju akthejë një herë mirë qeverisje njerëzve, por po kështu dua të drejtohem edhe kundërshtarëve politik dhe kujdo miq tan euroatlantik. Data e zgjedhjeve të parakoshme nuk është e parëndësishme, po zgjedhje me Edi Ramën kryeminist Shqipëria nuk do të ketë më. Ky përdhunues serial i zgjedhjeve, kota e skemës bashkëpunimit kriminal duhet shkojë para drejtësisë. Ai nuk meriton të marrë më pjesë në zgjedhje, por të paktën kushti më minimal që ne kërkojmë është që përdhunuesi serial i zgjedhjeve nuk mund të jetë më kryeminist i zgjedhjeve. As lokale, as përgjithshme, dhe jemi të vendosur të shkojmë kësaj betejë deri në fund, sepse paktën nuk ka zgjedhje. Pa zgjedhje nuk ka vot. Pa vot nuk ka demokraci, pa demokraci nuk ka mirëqenie, nuk ka Europë, nuk ka shtet, nuk ka siguri. Ndaj kjo është betejë jetike dhe vendimtare për çdo shqiptar. Po kështu, është e qartë me 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje lokale. Çdo tentativë për një proces falso, çdo tentativë për të imponuar shqiptarëve një proces të diktuar nga krimi do të përballet me rezistencën më totale, më të vendosur, më sypatrembur, lagje më lagje, fshat më fshat, qytet për qytet, kuti votimi për kuti votimi, zgjedhje farë së Shqipëri me 30 qershor nuk do të ketë. Ndaj rruga e zgjidhjes politike është e qartë. Sa më shumë vonohet, aq më shumë dëmtohet Shqipëria dhe shanset e saj për të hapur derën e mbyllur të Europës. Derën e përplasur në fytyrën e Edi Ramës, që sot tregohet me gisht si njeriu që e ktheu vendin tonë, në bazë operacionale të rrjeteve kriminale për të cituar Departamentin e Shtetit, në autostradët drogës për të cituar antimafian italiane, në vendin më të korruptuar të Ballkanit, sipas statistikave zyrtare të agjensive ndërkombëtare që rankojnë korrupsionin në Europë dhe në botë. Miqtë e mi, kjo është një arritje jo e vogël. Sot, në furinë e ngjarjeve që po ndodhin dita pas ditës, mund duket sikur kjo erdhi vetvetiu, por jo. Kjo erdhi ku shqiptarët kishin humbur kurajën dhe shpresën. Ku largimi nga vendi arriti dimensionet pa para e pa dëgjuara që nga fillimi i viteve 90. Arsyeja vetme pse kemi ardhur deri në gjysmë të rrugë është qëndresa, është bashkimi, është puna e palodhur, rast fare demokratëve shqiptarë dhe e gjithë opozitarëve për të dëgjuar kurajon dhe të dijen se çdo shqiptar se pa fitoren e kësaj betejë, asnjë betejë tjetër nuk do të fitojnë dot. As betejën kundër papunësisë, as betejën për sigurinë e tyre dhe familjeve të tyre, as betejën për shëndetësinë, as betejën për mirëqenien, asnjë betejë nuk do të fitojnë dot. Ndërsa me fitoren e kësaj betejë hapet rruga për dy fitore të mëdha. E para, sot nga Korça duhet ta deklaroj qartë dhe prerë për ata që nuk e kuptojnë, për fajin tim, apo të komunikimit të Partisë Demokratike, për ata që bëjnë sikur nuk e kuptojnë dhe për ata që nuk duan ta kuptojnë. Po, do të ketë një ndryshim të thellë të sistemit politik. Do të ketë një rikthim
tek vlerat europiane të kontrollit dhe balancës me institucionet pavarura që kontrollojnë njëra tjetër. Parlamenti nuk do të jetë kukull e qeverisë, por do të jetë kontrollori i qeverisë. Prandaj na duhet që parlamenti të burohet drejt për drejt nga vullneti i qytetarëve shqiptar dhe të jetë peng vetëm tek qytetarët shqiptar, jo tek kriminalët, as te oligarkët, as te kryetarët e partive. Dhe për këtë arsye kemi nisur një debat dhe dialog kombëtar që do të shlihet kudo në Shqipëri. Ne nuk kemi paragjykime për ndryshimin e sistemit. 100 deputet me një senat, pra me 2 dhoma, apo kontar proporcional me listat hapura, apo sisteme tjera që bëjnë mundur primare të brenda partive në mënyrë detyruese ligjore, forcimi kompetencave të institucioneve tjera duke përfshirë presidentin, pse jo një president zgjedhur nga populli, sankcionimin që asgjë nuk mund ndodh pa një gjykatë kushtetuese funksionale dhe jo partiake, referendumet popullore, referendumet qytetarëve, referendumet kombëtare. Qytetarët pyeten për çdo vendim të rëndësishëm. Jo të ndërtonin incinerator, e fabrika plerash, apo termocentrale, për të helmuar qytetarët e Korçës pa i pyetur qytetarët e Korçës. Jo, ne do të bëjmë mundur që me një ligj të ri për referendumet, qytetarët kenë mundësi të pyeten dhe të vendosin për gjithçka që ka të bëjë me shëndetin, sigurinë dhe mirëqenien e tyre. Ky ndryshim i thellë i sistemit politik nuk do të ndodhë në dhomat mbyllura, në takimet izoluara kryetarësh të partive politike, por do të ndodhë në sytë e publikut shqiptar, në sytë e qytetarëve shqiptar, dhe sa i takon Partisë Demokratike dhe mua si kryetari i saj, do të jenë efektive vetëm pasi sankcionohen në një referendum kombëtar ku do të pyetet dhe do të vendosë çdo qytetar shqiptar me drejt vote. Vëllezër dhe motra, ne 2 vjet e gjysmë më parë, po bëhen 3 vjet, bën ndryshimet kushtetuese për reformën në drejtësi. Për të pastruar drejtësi nga prokurorët dhe gjyqtarët e korruptuar, që bënin drejtësi me 2 standarde, të papajshmin, të pambrojturin, njeriu pa akses, pa pushtet, pa para, e godisin egërësisht, madje e godisin dhe pa drejtësisht, duke sankcionuar vjedhjen e pronës, duke i dhënë burg pa afat në paraburgim njerëzve që s'paguanin dot faturën e dritës, duke i çuar dërzet vrasjes ata, apo të rinj për 1 cigare hashash, ndërkohë që bosët trafikantët drogës hanin e pinin si derra me Edi Ramën dhe me kuponin socialiste, ndërkohë që korrupsioni qeveritar arriti rekordet e 29 viteve pluralizëm. Pra, drejtësi me 2 standarde që ndëshkonte të papajshmit dhe mbronte pushtetshmit. Ky ishte qëllimi pse e bëm reformën drejtësi. Por çfarë ndodhi? Në shkeljet Partit Politik 22 korriku 2016, Edi Rama kaloi në mënyrë të njëanshme ligje me qëllim që të kapte dhe të kontrollonte proceset kryesore të reformës në drejtësi. Ndaj sot nuk kemi gjykatë kushtetuese. Se po të kishim gjykatë kushtetuese, një institucion do të ndalte pa drejtësi të mëdha që po bëhen sot në emër të reformës në drejtësi. Partia Demokratike nuk mbron asnjë gjyqtar, asnjë prokuror të korruptuar, pavarësisht nga emri, mbi emri, origjina apo koha e emërimit në detyrë. Të gjithë ata që janë larguar sepse janë gjetur në shkelje të rregullat të vetimut, rrugën mbarju qoftë e mos u kthefshin më pas. Por të gjithë jemi dëshmitar se ky proces po përdoret politikisht për të mbajtur brenda sistemit njerëz korruptuar nga koka deri te këmbët, si Donika Prela që duhet ishte sot në burg e dënuar për pastrim parash. A e njëjti kush është apo jo? Është në vend që tjetë dënuar për pastrim parash, është kryeprokuroria antimafia. Kjo do hetoj mafian, pastrusja parave, e akuzuara që merrte vetëm për të liruar një njeri 50.000 euro. 50.000 euro për një njeri. E kapi shërbimi informativ shtetëror dhe shpëtoi Edi Rama. Dhe themi gjërat hapur, s'kemi më çfarë të fshehim. Kjo është sot kryeprokuroria antimafia. Pse? Që të mbylli dosjet. Prandaj nuk hetohet 184/2016, se shkon direkt në burg bashkë me Merladën dhe Damian Gjiknuri.
Prandaj nuk jetohet 339 e 2017 se shkojnë direkt në burg Vangjush Dako dhe 10 deputet socialistë dhe fillojnë pastaj e këndojnë nga qelit, e tregojnë për gjatin që i porosiste i duat gjithë deputet të Durrësit. Të 10 deputet të Durrësit, kë porosiste? Jo shtabin e Partisë Socialiste. Jo, porosiste direkt kriminalet, narkotrafikantët që me urët Gjermanisë ishin zënë përgjim dhe që përveç trafikut drogës kishin marrë përsipur trafikun e votave. Asnjë prej këtyre nuk është në burg. Pse? Sepse krye prokurore e antimafjas e krimeve të rënda është një person që për vete duhet ishte në burg. Krye prokurore e përgjithshme e përkohshme, po mbush 2 vjet në detyrë, është një tjetër kukull e emruar aty vetëm një qëllim: të paralizoj çdo hetim kundër korrupsionit qeveritar dhe të godas me hetime politike kundërshtarët politikë të Tiranës. Ky është pra realiteti. Dhe për këtë arsye, shqiptarët sot si asnjëherë nuk e besojnë më reformën drejtësi. Njësoj si ne, shumica shqiptarëve e donte reformën drejtësi. Të gjithë deputetët e Partisë Demokratike votuan për reformën drejtësi. Por sot, edhe për krahësit më të fuqishëm të reformës drejtësi, e thonë sa në zë e sa mbi zë, se Edi Rama ja ka dalë ta kapë reformën drejtësi. Kjo duhet marrë fund. Dhe sot duhet angazhohem nga Korça, duhet ta them fare qartë se me Partinë Demokratike nesër në pushtet, reforma në drejtësi do të shkojë përpara sipas përcaktimeve kushtetuese jashtë influencës politike, se ne do të bëjmë realitetat që premtuan para qytetarëve shqiptar, gjyqtar dhe prokuror të ndershëm që nuk mbrojnë po ndoshtojnë korrupsionin dhe fund standardeve dyfishta, fund pandëshkushmërisë politikanëve të lidhur me krimin, dhe kriminalëve dhe oligarkëve që kanë grabitur pasuritë e shqiptarëve. Vëllezër dhe motra, këto janë aspektet politike, disa prej aspekteve politike të një transformimi të thellë që vjen në fund kësaj betejë. Prandaj, ju kemi thënë dhe ju themi shqiptarëve që bashkohen me ne, se betejë nuk mbaron me largimin e Edi Ramës, është vetëm fillimi. Me largimin e Edi Ramës dhe një qeveri tranzitore krijohen kushtet për zgjedhje të lira të ndershme. Dhe në zgjedhje të lira të ndershme, padyshim që Partia Demokratike do të vi me programin më të mirë dhe më efikas rast parë për të arrestuar krizën ekonomike të vendit dhe krizën sociale dhe zyti për të çliruar mundësitë për zhvillim ekonomik. Disa prej këtyre masave do të merren me njëherë dhe nuk ka masa më urgjente se sa ato që kanë bëjnë me gjendjen e rënduar sociale, në veçanti me familjet në nevojë ekonomike. Dyfishimi i ndihmës ekonomike do të jetë vendimi i parë që kryeministri i qeverisë demokratike do të firmos dhe rikthimin i këtë listë i atyre që janë larguar me të padrejtë, atyre që janë akoma këtu, se shumë prej tyre u detyruan të marrin rrugë të azilit, shumë prej tyre njoh i kanë takuar 10 herë këtu në Korçë. Po kështu, ne do të japim fund një padrejtësie e cila shkon përtej padrejtësisë politike, është padrejtësi brenda familjeve tona, është padrejtësia ndaj prindërve, baballarëve dhe nënave tona, të cilat u rrëpatën në 50 vjet komunizëm, hoqën kafshatën e bukës nga goja për fëmijët e tyre, dhe sot me pensionin e tyre paguajnë dot faturat e kripurat e energjisë, faturat e ilaçeve se që mbetet asgjë tjetër për të ngrënë, dhe në fakt 290.000 shqiptarë hanë vetëm një herë në ditë, shumica prej tyre pensionistë. Ndaj zonja dhe zotri, siç e keni marrë pjesë të programit ton, shpërndajeni derë më derë, nuk është premtim, është vendim, është platform, është program me vullat e mbështetjes europiane, pensioni minimal 250.000 lekë të vjetra në muaj, me kryet 4 viteve të para të qeverisjes tonë. Ky është angazhimi ynë për të dhënë në fund mjerimit pensionistëve, mjerimit moshës tretë. Ky është angazhimi ynë për të dhënë në fund sirenave turistë që janë produkti vetëm i qeverisjes kriminale të Edi Ramës. Por po kështu edhe platforma jonë për shëndetësinë, që spari do të anullojë të gjitha koncesionet korruptive të Edi Ramës, që marrin nga xhepat tuaj çdo vit 33 milion euro i vjedhin, ndërkohë që ne na ikin mjekët, infermierët, dhe ndërkohë që lista e banave të rimbursueshme është më e shkurtra në Europë,
450 bana dhe rimbursimi më i vogli, 50-60%. Jo, këto para do të shkojnë aty ku ka nevojë njerëzit. Jo oligarkët e Edi Ramës. Ndaj leta ditë çdo kush. Rroga e mjekëve shqiptarë nuk do të jetë asnjë cent poshtë rrogës së mjekëve të Kosovës. 1200 euro rroga për mjekët, 700 euro rroga për infermierët. Do të jetë hapi parë për ta zgjuar nga gjendja komos së ndërtimit shqiptare dhe paratë e tjera do të përdoren për të shtuar listën e banave të rimbursueshme dhe për të bërë mundur që këto bana të jenë certifikuara, europiane, që i shëren, nuk i vdesin njerëzit. Bana europiane, jo bana indiane, bana që vinë nga fundi botës, vetëm për mbushur xhepat e mafjes ilaçeve. Vëllezër dhe motra, po aspekte të programit tonë social janë të rëndësishme për të trajtuar ata që nuk konkurrojnë dot në treg, ose sepse janë tepër të moshuar për të qenë në punë, pensionistët, ose tepër të smur, personat me aftësi kufizuara, apo voglushët, të rinj, studentët. Por synimi ynë kryesor, betejë jonë kryesore është me papunësinë. Ndaj ulja e taksave, ulja e çmimit naftës, ulja e çmimit energjisë dhe një qeveri që qëndron në krah të biznesit, në krah të sipërmarrjes, me investimet brendshme dhe të huaja do të synoj realizimin e një prioriteti madhor të qeverisë tonë tashme, që është punësimi, punësimi, punësimi. I gjithë shqiptarëve me gjendje pune e veçanti i rinisë me kushte dhe paga digjitoze. Pra vëllezër dhe motra, në një horizont të tillë nuk ka thjesht dhe vetëm rotacion politik, po ka një qeveri që mendon për njerëzit dhe u shërben njerëzve, dhe është kjo që do të sjellë ndryshimin midis të zezës, mjerimit dhe të keqës që përjetojmë sot dhe asaj ati ndryshimi për cilin bashkohen shqiptarët. Por që kjo të ndodhë, beteja duhet quar deri në fund. Edi Rama ka sunduar përmes frikës, përçarjes, shkurajimit. Ne jemi bashkuar përmes shpresës, besimit dhe vendosmërisë. Faqi bashkimi, në më pak se 3 muaj, kemi ardhur në mes rrugës tonë për të larguar këtë klik dhe për të sjellë ndryshimin pozitiv për çdo shqiptar e vetë një rrugë që do të hapë dyert e Europës. Gjysma tjetër e rrugës na pret. Në javët e ardhshme, në javët dhe ditët e ardhshme, miqtë e mi, nuk do të vendoset thjesht dhe vetëm fati i një rotacioni politik, por do të vendoset fati i Shqipërisë për 5, 10, 15 vitet e ardhshme. Shikojnë në sy voglushët tuaj. Do të vendoset fati i tyre për 15 vitet e ardhshme. Ky është një mision i jashtëzakonshëm. Një mision i pazakontë për një forcë politike. Forcat politike si rregull konkurrojnë në zgjedhje që mban çdo 2 apo 4 vjet. Por mbi supet e demokratëve jo rrallëherë ka patur jo thjesht gara elektorale, por misione kombëtare. Sepse dhe ne nuk jemi një parti e zakonshme, apo jo? Ne jemi Partia Demokratike e Shqipërisë që kemi lindur si mision kombëtar, kemi lindur për sjellë lirinë, demokracinë dhe Shqipërinë si gjithë Europa, kemi sakrifikuar, kemi vënë shpesh herë interesat e kombit dhe të dheut mbi interesat akute politike, ndaj jemi këtë betejë, ndaj besimi dhe shpresa është kthyer tek shqiptarët, që sot mbështesin Partinë Demokratike dhe aleatët tonë. Sot jemi mazhoranca e politike, morale dhe numerike e vendit. Le t'i japim trajtën, konturet, formën dhe entuziazmin kësaj mazhorance, bashkë me zërin e lartë dhe qëndresën karakteristike të shtunën me 11 maj në orën 18:30 në Tiranë. Merreni me vete qytetarin kombëtare, merreni me vete idealin tuaj europian, merreni me vete sensin e bashkimit kombëtar dhe mbi të gjitha vendosmërinë, qëndresën, përballjen të gjithë bashkë ditën e shtunë në Tiranë. Zoti e bekos Koçën, Zoti e bekos Shqipërinë europiane, fitore!
От вдихни грамо сручити, оре. Павла,